E bukra ime, e shtrejta ime, sa shumë mali më ka marë. Kus të kam afër, oj nana ime, e lotët për të më rjedhin varë. E bukra ime, e shtrejta ime, sa shumë mali më ka marë. Kus të kam afër, oj nana ime, për të lotët më rjedhin varë. Si jeni? Përshëndetje, si kaloni? Jo, Sherife. Po. Vim nga stafi Surprizë Online dhe kemi një surprizë për ty. Të urojmë gëzuar fest. Sa herë natë, ke ndejt pa gjumë, e sa herë unë kam qenë së mundë. Më mbuloje, kur kisha ftohtë, më mbaje në gjithë që t'kisha ngrohtë. Ta lëtëse nga kush vjen kjo surpriza? Ta lëtësh. Për nënën tonë të shtrenjtë, sot është 8 marsi, festa jote o nëna jonë. Ti që na fale jetën, ti që na fale vetëm gëzime. Të urojmë nga zemra gëzuar festën të ndë o nënë. Urojmë dhe shumë vite të tjera të jemi bashkë në këtë jetë. Të duam shumë për tresha jonë, kjo urim vjen nga fëmija, një për dhe mbesët. Urime, gëzuar. Gëzuar. Të për të më rjedhiva. E bukra ime, e shtrejta ime, se shumë mali më ka marë. Kus të kam afër, oj nëna ime, për të lotën më rjedhiva. Gëzuar qofë që liu, gëzuar, gëzuar. Da, po surprizë, eh? Me shopin, me shopin. Ate gëzuar dhe ju fesën, gëzuar. Gëzuar dhe gëzuar. Gëzuar qofshë dhe ju, faleminderit shumë. O, flamur, ofre. Që të bëshme, ha? Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Gjithë, o, Viki. Sa shumë mali më ka marë, kus të ka mafër, oj nana.